Veç se bedini që është, qëfar vlogi është ki, veç se bedini. Veç se dhe dy dit në kanë me pi vitit 3. Dhe më thënë, sot është Dota 29, kuku i 30, më do dhe masorës dy me Dota 30 bot, edhe Dota 31 edhe vitit ri. Njerëz, mirë se u rikthit edhe me një vlog tjetër, zdeshta mi u lënë pa vlog, dhe më thënë mu kry ki vit, tash gafi veç. Pivesh patikat edhe po nisët për në Prishtin. Atëherë në qofse kumë Prishtin, në diskotekën matë mirën në Kosovë. Mujë me thonë edhe në Balkan, në Venom Club. Atëherë për pak qasje jemi rrugës. Qofse thunit të cili artist ose rapper jetë të shku, atëherë është Tion Wayne. Atëherë në qofse nuk e njifni Tion Wayne kush është rapper, British rapper edhe në kohën matë vjetër, kur kohën ma eri u kohën edhe DJ Mosgabofsha, edhe njihet për disa hite shumë të forta, tash për shkakun një pjullë që e si shpejt. Ariola. Do më thonë, ky është artiste që këra me shku sonte me po, edhe ka mu koni ne kogja e fort, do më thonë, keni me po live në Prishtin. Venom Clubin nuk është diskotek që është i pari reper, do më thonë, jashtë Kosovës e Shqipërije që ka ardhë këtu të na me performu, po ma herë duke dhe Jason Derulo, French Montana, Ross Millions, djeni që ka pas shumë artistat fort, repera, do më thonë, prej shteteve të jashtme që zbesoj në herë që keni me mujtë edhe një herë mi po ata repera. Shqo që ikëm na, hiq pa upko se ora është gati për me mri, do më thonë, mu hop diskoteka. Ikëm se edhe vitë i ri për na vjen. Valla, mashalla. Nona që ka. Prap se prap, si dhe ka ta silsh, gjdo vlog që jëmë të e boqë tash momentin, gjithë ku pe kemi të ndëruarin Markin. A besojnë që është era e parë që jëmë të e një Venomin që ka shë qetë. Tësa herë ju mërë të të në diskotek, gjithë mund ka pasë muzikë të modë. Normal, dhije si diskotek, Allah, ama tash, ju mërë si misafir, për me bo një video të fort për juve. Jemi në pritje, së shumë herët, jënë të u mërë njerë kamarierat, shankistat e sigurimat, jënë të marrë vesh se që kanë me bo e tek, tani kismet ambient o më dhe na. Qep ju qes pak diskotekën me popi pjesës këtu. Do pjesa kurin artistat ma të falshmi, kret pjeson, kretar repera, që vinë venon e kanë veni qëtu me ne. Yeah.
Se di. Jusuf, se kena pa në vlog moti, prap unë të qysh kom dal, po që ky Jusuf ka vezë që sa unë u ka bogati, çora. A ku vezësh gratësh tu? Më mirë të çe. Ai di ki po? 13. Sa herë dolim vlog gjithmonë sa ti ki po. A do ne më po diçka, ça kom çtu? Që Jusuf a din sa shumë më ndojnë mu këta në shtëpi. Hajde. Këta shumë më ndojnë mu. Sa që pikturën tem më të bukur në herë, çera ku ma kanë qitë. Vesë qëni. Më qeni ku odo ma këtu, për shambull, në alë koridori, ku është drypë po shkollëve, cak, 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 e kena këtu grafin. Une nuk kom ple raketa betardës si vjetë hiq, se... Po pas pare! Po Jusufi... Une i kom po surpriz gati! Po Jusufi ka thonë, daj hajtë më stanin ty se une e kume ble vetë. Hajtë, pro, na tregon që ki ble. Hajtë. Hajtë, o zanë me na tregu që a kena ble për vitin e rrit. O, Jusufi! Do me thonë, Jusufi pas ka ble, kësi për mi majtë në dorë, a? Po. Edhe i kanë do me thënë ka 8 gjujtje. Ka 8, a? Da. 8 edhe 8, 16. 16 edhe 16? 32. 32 edhe 32? Gjatë 4. Gjatë 4, gjatë 4? 128. Ej, Jusuf, matematika, që dorën, ta e dorën që e budoll. Ma. E për s'kyjnë e ku gjithë s'ki ble mua? Buat. Hajde mi po. Hajde o zanë me po. Qa kena ble tjetër? Bëta. Ooooooo.
Ce am to- o, dinamita. Shumë crispy shtë. Edhe këta shumë crispy, shumë crispy kokën. Okay. E këta? Që to janë për ozonin t'i këmbli. Ozan për tyja? Ooooooo. Oh. A ki marrë edhe hargjin kesh e ka pos? Qa kena ble? Si ki marrë pikerita? Ha të be Jusuf, hes t'i bojnë atë dosene që ka i kena m'kerë. A o në regull, Jusuf, hala ora është qëre? 7, a? Hala pa u bët 6 njerës pjargjën raketat. A ta jam... Spon. Nesë dhe unë e kom qiti. Shbe hargjën a bletit një? Jo be kena ble edhe diçka të superviva. Qele bre, zhjil ka mu bo, a, Jusufi, duksi, duksi, muksi. Shak i bu mëre kështë. Shak u mbu mëre. Shak u mbu. Kështë e mësek, shak i ku. Aja, me e budol ti. Aja më budol? Ku. Qëra qëra edhe plus kësi ku më ku marrë? Ma treshe ku marrë. Treshe, dinamita. Qëto shumë krisëm. Shumë krisëm, ja? Shumë krisëm. Pa të për të bërë akone të të rra? Edhe rafolë kena marrë. A, une një që tash ku me kollë. Qëtash me njera? Qëtash. Okej. Në njerës që kjo i ka sa gjutje, që kjo i ka gjatë dhe një gjutje edhe këto diku shumë, shumë larkë po shkojshin edhe po bëjshin shumë gjyra. Edhin shumë bukra. Në pe kollën që tash? Po mu që po ndodhen interesant, që kjo është ma e vogël sa e një dhe i ka notë një gjujtje, po garant këta ma pak krisin. A ki shkreps? Po, të bëjnë gjëndore ka. A që? Shkreps e ndorë, a ki shkreps? Që kjo është rruga e famshme, ku Bella i ka një këta fmit. Ku po shkon? Qështë të bre? A ta bëjt zuma mërë dhofër. Rri që aty. Hajtë. Falc na pas ka dhën. Happy birthday. Drenushat vrapojn me gjitha shpejtësi. Na sjellin dhurata për vitin e ri. Viti ri, viti ri. Jusufit ti kum thon, Jusuf, jo s'po blejna, se njeri kum thon, po tani kum thon, jo s'po blejna, se shumë shtrajta, zdi që kum thon Jusufit. Që edhe mesajt. Alo? A, hej, raketa a do me blesene, jo s'besoj, okej. Okay. O, Jusufi. Jesë, s'ku bukur gjo, hajtë jetë si mërna. Ja, ja, të rego, të rego. E, asë përmerni këta mërna? E, mora, ja, bele. Shka e du, bove? Se dhe ma prishe? Oh, yeah! Shka e du, bove? Si du gishta qëtu? Ta bëj një fota. Kjo është Ozan Kaveci. Ozan ku moca? Jashtë. Jashtë? Gjinat është moca tutët pi raketat. A kena ndrejsh venin mirë atje? Pa. Nalëta e këtë regu? Po. Nime. Nime? Pa shvalojnë. Sa mi lajka du të mi bo për këtë video? 15.000. 15.000? Pa. Uuu, Jusuf Bosi. Bërë në like se... A kena me kallë për vitin e rria jo? Pa. Pa. Pramera, do t'i lutem zoti. E përdoraj për tjetër, se për mua nuk ka je. Nuk ka je. Do më dorën. Hajde bestik kingi. Gjemile, gjemile. Nëzim atmosferën pak para orës 12. Jusufi me... Po vjen tash, tani e shini në sken Jusuf Hajnin. Hajde Jusuf Hajni këtu. Kur? Hajde Jusuf Hajni. Hajde Jusuf Hajni.
Yusuf Hojni. E, Juski! A, vav. Bravo, Yusuf! A, vav. Mo moraj, bu dolti ja. A bu të mëna qërrua, shko puna. Si mi lek, bu mëna. Hadhe ikim edhe me festu edhe pak. Jam du mirojna. Na pretni vit shumë i sukseshëm. 2024. Ja o zemrat kushto që ka supportu kafin. Love you guys. 23.59. Edhe disa sekonda veç. Veç edhe disa sekonda. Shko unë t'kaltoj.